Finalja e Conference League-s që do të zhvillohet më 25 maj në kryeqytet, është mirëmenduar nga UEFA në çdo detaj, ku veç aktiviteti futbolistik, ku Shqipëria do të përfaqësohet me impiantin më të madh dhe më modern të vendit si Albania, vendi ynë do të ketë mundësinë që të bëjë një paraqitje po kaq dinjitoze edhe në kulinarinë vendase. Edmir Jasini për gjejës i organizimit të cateringut për këtë finale tregon më tepër e të ftuarve VIP dhe organizimit të tyre në atë mbrëmje. Të ftuarit janë rreth 1100 persona, autoritetet më të lartë të qeverisë të futbollit evropian, shqiptare dhe drejtuesit të pushtetit qendror dhe lokal. Njerëzit janë ndarë në dy akomodime. Një akomodim është tek stadiumi, te tribuna VIP, se pjesa tjetër, që është një pjesë më e madhe, do akomodohen tek pallati i kongreseve që është Europa Lounge. Por çfarë kanë zgjedhur organizatorët si pijë mirëseardhje në vendin tonë? Si fillim të gjithë të ftuarit mirëpritën me një pije mirëseardhje dhe pija ka si produkt kryesor një pije shqiptare siç është rakia. Që nga muaji nëntor ekipi UEFA-s përgjegjës për cateringun ka testuar disa menu ushqimi për të ftuarit VIP, për të mbritur deri tek përzgjedhja e produkteve tradicionale. Menuja e restorantit është e përbërë nga 4 elementë kryesor, të cilat do jenë pjatat vegane, vegetariane, menu peshku dhe menu mishi. Ne jemi bazuar në produktet vendase lokale, Korani Pogratesit, mishi qingjit, tava e Elbasanit, e cila është një veçanti e vendit tonë, djathi Veleçikut. Ndërkohë një menu ushqimor nuk mungon as ëmbëlsira. Kemi përzgjedhur revanin, është paçavuria, likote për medit, të cilat janë shumë veçanta. Kemi bërë një ndërthurje me djathat e Veleçikut për të abinuar dhe në shije sa më mirë.